20 piktorë të vegjël të qendrës kulturore të fëmijëve MATU bën pjesë e projektit Qytetim Evropian, edicioni 4-t, që po zbatohet nga ABC Tirana Club. Këtë të shtunë çel një ekspozitë me punimet e këtyre fëmijëve në mjediset e Muzeut Historik MAT në qytetin e Burrelit. Nxënësit e shkollave të MAT-it janë paraqitur me punime dedikuar zhvillimit dhe mbrojtjes së mjedisit. Okay. Në paraqitur me këtë zhvillim. Çfarë ke dashur tregosh më? Kam dashur të rregoj se toka është e dotur dhe si duhet ta mbrojmë ne tokën tonë që mos ndikojë keq dhe ne. Kam vendosur të paraqesë në këtë mënyrë për ndotjen e tokës. Kam marrë te 3-4 orë për ta bërë. Kam punuar me lapsa dhe me ngjyra. Dhe çfarë ne shpëtojmë, na shpëton neve. Dhe janë frumëzuar nga biologia, geografia dhe ngrënë globale, ndotja e tokës. Kam dashur të them gjysmën e botës e pisë dhe gjysmën e pastër. Mesazhi duhet të bëjmë pas e mjedisë. Instruktori qendrës kulturore të fëmijëve MAT, piktori Alfred Stafasani, tha se punimet nga nxënësit janë bërë me materiale të ndryshme dhe me zgjedhje të lirë të imagjinatës mbi qytetin e tyre evropian. Në fakt, kjo ekspozit erdhi shumë e bukur, ishte e thjesht dhe me një gjuhë figurative tepër të qartë. Mesazhet që përcjellin nxënësit janë që ta ruajmë natyrën dhe të kujdesim sa më shumë për natyrë. Kjo ishte edicioni 4 i ekspozitës Qyteti im Evropian. Nxënësit punuan në teknika të ndryshme, siç është teknika akuarelit, pastelit, lapsave me ngjyra, lapustilave dhe në shumë teknikat të tjera. A është një motivim për fëmijët pjesëmarrje në këtë projekt, në këtë ekspozit? Motivim, ja zëgonisht i madhë i fëmijëve, sepse këto fëmijë bëhen pjesë e zhvillimit të shoqërisë sonë, pra me idetë dhe me mesajët që ato përcjellin, bëhen pjesë e zhvillimit të qytetit për të pasur një jetë sa më të mirë dhe sa më të kulturuar. Në emër të bashkisë MAT, aktivitetin e përshëndeti drejtori i artit dhe kulturës pranë kësaj bashkie Sokol Meta. Unë do të përshëndetin emër të kryetarit të bashkisë, lejoni për arsye agjende puna e nuk ndodhet sot këtu, por edhe duke qenë se drejtoria jonë e artit dhe kulturës dhe pështetit për të rinjë, ka në fokus, si gjithmonë, në përmjet edhe institucionet bashkisë, prioritete dhe projekte për rinjë. Ne kemi gjitha prioritete, sepse kemi bërë disa rekonstruksione më gjatë mira për si që qëndër kulturore e fëmijëve, sepse fati jo një mirë është që bashkia jo ka gjatë institucione social kulturore të ndara se cila më vetë, dhe duham që me përgjë shumë shkurtë të bëjmë gjithë rekonstruksione në godinave, si që është dhe biblioteka, që kemi një projekt së shpiti, muzeu ku jemi këtu, që nga kulturore e fëmijëve kam baruar, po ashtu edhe me anekset sportive të shkollave, me parkun e qytetit, po kemi edhe një projekt shumë që do të bëhet një qendër ICT, domethënë ose qendër robotike eksakt tek Pallati i Kulturës, një fond që do të mbështetet nga Bashkimi Evropian. Unë do t'i falenderoj edhe një herë të gjithë drejtuesit e projektit ABC Tirana Club, që zgjodhën që këtë edicion ta bëjmë këtu në MAT. Drejtuesi i projektit Johan Muka tha se qëllimi është nxitja e talentit krijues dhe shprehje artistike mes talenteve përmes realizimit të punimeve në pikturë, vizatime, grafika, akuarele, punime me bojra e të tjerë. Ky është një projekt i cili ka nisur në Tiranë në dy edicionet e tij të para që nga viti 2019, ka vjuar më pas në Korçë pas periudhës pandemisë për të larguar nga aty ku kemi nisur dhe tani sot jemi në këtë edicion të katërt, jemi në qytetin e MAT-it. Pak më vonë, mbase në fillim të muaj tjetër, neve do t'jemi dhe gjithashtu dhe në Tepelen, sepse ky edicion, ndryshe nga gjithë edicionet e tjera, ka dy stacione kryesore, një në Veri dhe një në bashkinë e MAT-it dhe një në bashkinë e Tepelenës. Për të konkluduar në fund në një edicion final, i cili është ai, në një ekspozit finale, e cila është ajo që do realizohet në qytetin e Tiranës. Ky është një projekt i cili përveç se nxit të rinjt artist shprehin nëpërmjet mënyrës së tyre, nëpërmjet pikturës, artin e tyre, emocionet e tyre dhe mundësinë e tyre. Patjetër që është edhe një tip platforme ose një mundësi që jepet atyre
për të dhënë idetë se si e shojnë ata qytetin e tyre ideal, qytetin e tyre europian. Me më shumë parqe, me më shumë gjelbërim, me më shumë kënde lojrash edhe konceptet e tila. Këtu në matë ishin rreth 40 punime, gjithashtu parashikohet që edhe në Tepelen të kemi të ruajmë të këtë numër, diku tek 40 punime, dhe në fund do të konkludojmë me një ekspozit gjigande, një sinergji ndërmjet dy qyteteve, në Tiranë me rreth 80 punime, si pas rezultatit, dhe 80 punime të cilat do t'jen të hapura, do t'një ekspozit e cilat do t'jete qelur për një javë në Tiranë, e cilat do t'jete hapur për të gjithë të apasionuarit ose të gjithë interesuarit lidhur me projektin. Objektivi final i projektit Qyteti Im Evropian ishte të sensibilizojë, informojë dhe edukojë të rinj për vlerat evropiane, për arritjen e standardeve të shoqërive të shteteve anëtare të BE-s, si dhe për rëndësinë e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë.